Përzieni vaj ulliri dhe limon dhe trajtoni këto probleme të përgjithshme. Disa trajtime natyrore mund të japin efekte pozitive përnjëherësh edhe për pjesë të ndryshme të organizmit. Kjo recetë është një trajtues detoksifikues fantastik i cili ju pastron trupin dhe do të zgjidhë probleme me lodhjen dhe mungesën e energjisë. Dhe gjithçka që ju duhet është vaj ulliri dhe limon dhe sapo ta provoni do të ndjeheni më të lehtësuar. Ekspertët pretendojnë se ky trajtim përdorej edhe për të lehtësuar problemet e organizmit. Për shkak të fuqive që ka dhe lëndëve ushqyese që bart, kombinimi i këtyre përbërësve mund të bëjë një përzierje të fuqishme në trajtimin e rënies së imunitetit të dobët. Gjithashtu ajo mund të ofrojë një zgjidhje kundër kapsllëkut. Kjo përzierje është lubrifikuese dhe efektive në mukozën digjestive ndaj funksionon dhe aktivizon shëndetin e mëlçisë dhe të zorrës, duke mbajtur larg kështu edhe problemet që lidhen me shëndetin e zorrës së trashë dhe lehtësimin e saj.